skema e pensioneve, që funksionon tutek ne, është një skeme e paqëndrueshme. Në gjithë botën, skema e pensioneve ka tre shtylla. Shtyllën e sigurimit të detyrueshëm, këtë që ne bëjmë, që paguajmë sigurimet shoqërore që themi ne, pjesërisht nga punëmarrësi, pjesërisht nga punëdhënësi. Ka ca kohë që disa vite më parë është futur edhe shtylla e tretë, e cila ka të bëjë me pensionet private. Kushdo sigurohet me në fonde private, bën pagesa private, të cilat i merr në një kohë mbas vitesh të caktuara dhe në përqindje të caktuara. Ndërkohë është dhe një shtyllë e mesit, që është shtylla e financimit me vetë kapitalizim, që do me thënë, krijohet një fond, po i detyrueshëm, dhe një përqindje e rritjes së pagës, për shembull e kanë kërkuar 3-5, mund të jetë më pak, mund të jetë më shumë, të shkoj detyrimisht përsëri për fond pensioni, pra të hiqen akoma më tepër para, dhe punëdhënësit të rispagën e punëmarrësit, duke rritur kontributin në këto pensione. Sepse në fakt duhet kuptojmë një gjë, pensionet janë paratë që ne heqim më njanë nga puna jonë në gjithë vitet e karierës sonë. Do me thënë, ne po të ishim shumë të ndërgjeshëm, do kishim mund ta bënim dhe vetë këtë, të ishim më njanë para dhe të ishim të siguruar kur dilim në pension, po kjo nuk ndodh, në natyrën e tij njeriu tenton paratë që ka t'i shpenzoj, prandaj është vendosur, kjo është një skemë ndërkombëtare që punëdhënësi të i detyruar të derdhi në fondin e pensioneve një përqindje të caktuar, po kështu një pjesë tjetër duhet ta derdhim edhe ne vetë. Pra, të dy palët krijojnë një fond që do të merret kur të dalësh në pension. Në përgjithësi, këto fonde menaxhohen nga në botë, nga struktura të veçanta, të cilat i investojnë dhe i shtojnë këto, në mënyrë që kur të vi koha e pensionit, të marrësh mbrapsht jo vetëm paratë që ke derdhur ti në 15, 30, 40 vite, por të marrësh dhe më shumë, sepse këto para janë investuar dhe janë mirë menaxhuar. Këtu tek ne, dhe në përgjithësi pra janë pare tona ato që duhen mirë menaxhuar për të shtuar të marim sa më shumë. Këtu tek ne kemi skem të financuar, do me thënë, ne derdhim një përqindje, punëdhënësi derdh një përqindje, dhe në përqindje shumë të madhe hynë bugjeti i shtetit. Pra, ne si të thuash që punojmë, derdhim para dhe këto para futen në një xhep të madh dhe nga ky xhep i madh shpërndahen dhe midis atyre të cilët nuk kanë kontribuar ose kanë kontribuar shumë pak. Dhe kjo bën që ne të kemi një koeficient ose një raport atyre që punojnë dhe atyre që marrin pension 1.15:1, kur duhet të jetë 2:1. Dhe nga ana tjetër, si thua, financimi që i bën buxheti është i kufizuar për shumë arsye, një se aq e kanë vendosur të jetë, dy sepse dhe buxheti ka mundësi të kufizuar për të financuar pensionin. Prandaj në këto kushte pensionet tona janë miramane, janë pensionet më të ulta në Evropë dhe në rajon. Në rajon aq më keq se vendet përreth, nuk i kemi kaq ndryshe nga zhvillimi ynë, dhe nuk ka përpjekje për të përmirësuar këtë skemë. Pensionet shumë të vogla, bile ka pensione në nivelin e tash të quajturit minimum jetik që nuk është zyrtarizuar dhe duhet të zyrtarizohet pikërisht që të kemi mundësi të nisemi nga ai për të folur për masa pensionesh, masa pagash e tjere tjere. Është e vërtet që nuk ka reagim nga njerëzit, nga punë marsit, mungojnë strukturat, si që tha dhe kolegu të sindikatave, të cilat mbrojnë të drejtat e tyre, dhe marrëdhëniet punëdhënës punëmarrës në përgjithësi, kontratat që rregullojnë këto marrëdhënie, rëndojnë shumë nga ana e punëdhënësit dhe është i pa mbrojtur dhe i pa pozicionuar si që duhet punëmarrësi. Kjo ka sjellë që pensionet i jenë miramane dhe të vihet në pikpyetje të madhe gjithë sistemi i sigurimeve shoqërore. Në fakt, mosha e madhe e pensionit, pra rritja e saj, si një nga elementët kryesor për përcaktimin e pensionit, po ashtu dhe masa e këtij pensioni, janë shumë të rëndësishëm për të finalizuar një pension dinjitos, i cili duhet të jetë, si mbas normave ligjore, 70-75%
të pagës. Në kur ne në Shqipëri kemi shumë të ulët e kemi